Presidenti e vjosa Osmani ka thënë se Kosova duhet të sigurohet që ura në veri të hapet, në atë mënyrë që nuk nxit konflikt me aleatë të vendit dhe as me pranit të shtuar të misionit të NATO-s në Kosovë KFOR. Duke folur për mediat, ajo megjithatë tha se Kosova nuk duhet asesi ta diskutoj çështjen e urës me Serbinë në Bruksel. Ura duhet të hapet patjetër, por ne duhet të sigurohemi që kur të hapet, të jetë e hapur për herë, e jo që kur të hapet të nxis një prezencë shumë të madhe të NATO-s në të. A është në interes të Kosovës një ne të shohim konflikt mes policisë Kosovës dhe ushtarëve amerikan? Nuk besoj që ka shqiptar që pajtohet me këtë. Ne nuk kemi arsye të kemi konflikt me aleatët tan, sepse ata na kanë shpëtuar, deklaroi Osmani. Ajo ka thënë gjithashtu se Kosova nuk duhet ta pyesë Serbinë për hapjen e urrës brenda territorit të Kosovës dhe nuk duhet pranuar që të diskutohet për këtë çështje në dialogun e Brukselit. Sipas saj, deklarata e fundit e BE-s për këtë temë janë raciste dhe Kosova duhet të koordinohet plotësisht me Shtetet e Bashkuara në këtë drejtim. Për sa i përket Bashkimit Evropian, deklarata e zyrtarëve të saj janë raciste, si për shembull ajo e Peter Stano, dhe nuk besoj se meritojnë vëmendje nga ana ime. E kundërshtoj në çdo mënyrë diskutimin e hapjes së urës në Bruksel. Nuk kemi çfarë pyesim Serbinë, theksoi Osmani. Kujtojmë se qeveria e kryeministrit Albin Kurti ka ngulur këmbë në hapjen e urës për qarkullim dhe të automjeteve, ure e cila ndan Mitrovicën në jug me shumicë shqiptare dhe në veri me shumicë serbe, me gjithë kundërshtimin e vazhdueshëm nga bashkësia ndërkombëtare dhe nga serbët lokal. Ambasadori amerikan në Kosovë tha në një intervistë për Radio Europa e Lirë të martën se ka rrezik të vërtetë se hapja e urës në Mitrovicë në këtë kohë mund të ndikojë në sigurinë e ushtarëve të NATO-s, përfshir ata amerikan.